Rritja e çmimit të lejeve të drejtimit për automjetet kanë krijuar rall të gjata në Poliklinikën e Durrësit. Të paktën 250 persona ishin në pritje ditën e sotme përpara pediatrisë së qytetit, aty ku është vendosur poliklinika, ku qytetarët kanë marrë dokumentat për të rinovuar patentën apo për të kryer kontrollet përkatëse në mënyrë që të regjistrohen për të bërë një të tillë. Shkak i rallëve të gjata është bërë lajmërimi për rritjen e çmimit në vijim për personat që regjistrohen për patent, ndërkohë që për mos mjaftuar kjo, Poliklinika e qytetit të Durrësit për shkak të dëmtimeve të psuara nga tërmeti është vendosur në ambientet e pediatrisë spitalit rajonal, duke shkaktuar kështu rallë dhe vështirësi në menaxhimin e qytetarëve. Dhe pse ndarë në dy ambiente në hyrje të ndryshme, duket se kjo nuk e ka ndihmuar situatën e krijuar. Sa ka qytetarët ankohen se disa prej tyre kanë ditë që presin për të përfunduar kontrollet. Ralla ka nisur që në orët e para të mëngjesit, ndërkohë që fluksi ka vijuar gjatë gjithë orëve syrtare të ditës së punës së sotme.